Ne considerăm se zdivia mai șpeit de mai mir, ăștă ceverii calimtare, e cila dhe të kryonte kushte për zgjedhje rezultati i të cilave dhe të ishte shprehje e lirë e vullnetit të qytetarëve. Arsyet për këtë qëndrim të Partisë për Prosperitet Demokratik janë se ekzistojnë dyshime për legitimitetin e pushtetit aktual. Dyshime këto të bazuara në bisedat që po i dëgjojmë nga materialet e publikuara nga ana e LSDM-s opozitare, ku ka indikacione serioze për keqpërdorim të pushtetit në interes të partive ose për interesa individuale, si gjatë kohës së zgjedhjeve, ashtu edhe para dhe pas tyre. Konstatojmë se ky pushtet nuk mundet të garantoj gjyqësi të pavarur, administrat profesionale, lirinë të shprehurit, dhe në veçanti nuk mund të garantoj luftën kundër kriminalitetit dhe korupcionit. Jashtë këtyre materiale, kemi fakte të pamuhueshme për cenimin e të drejtave themelore njerëzore dhe për mos respektimin e ligjit në rastin e Sopotit, Monstra, rasti i të riut Martin Neshkovski, Gjorqe Petrovi, Radishani, ndalimi i aktivistëve tanë gjatë zgjedhjeve lokale, dhe kështu me radhë. Dhe në fund, rasti i Kumanovës, ku fatkeqësisht u shuan 18 jetë si pas informatave më të fundit. Me qenë se është evidente se kjo përbërje qeveritare nuk e ka si opcion dorëheqjen, Partia për Prosperitet Demokratik u bën thirrje të gjithë qytetarëve, e në veçanti antarëve dhe simpatizuesve ta, që me 17 maj t'ju bashkangjitemi protestave gjithë qytetare kundër këtij pushteti dhe kundër këtij keqpërdorimi të pushtetit,